Gjëja e parë, komplimente për atletet. Shumë të dëgjoj mirë çfarë thua. Komplimente për atletet. Komplimente për atletet. Po, shumë të bukura. Pika e dytë, ju falenderojmë jashtë mase kur na mblidhni të gjithë këtu mes flamurit shqiptar dy krenare. Ju falenderojmë jashtë mase në mes Athinës. Pyetjen, ke pyetje? Patjetër. Për hyrjen e Bashkimit Evropian në 2030-ën, siguria juaj, në rast se Greqia na bllokon përsëri, qeveria Rama çfarë bën? Apo kush e pyet Greqinë? Tani, ti ku sa kohë ke që ardhur në Greqi? 30 vjet, pa dokument 30 akoma. vjet. Shqipen e fliske mirë. Jashtë mase. Ti e mban mend atë shprehjen po të kishte halla. Ha? Tani.